cik? Kurda. A doma ne trebuči to parati ne smije, ću še prišaviti na rite. A, fantazije. Ke na pospješiš, počeš ke na posle bidem. Čiš kada mače, bić maj da sani, te maho ma čubave. Prvi tri dna na poti tonga, sveca djeks, što će, izdo tri ur, Tiu! Pedi que gunte. Mas é, é sério. É, tá chegando a voz, mas pô, é dia de nho, che que pelet cho ja i pindi te de katër pasje ta don, edhe te ke nuk pendi vetë mirë, ta rrote. Ti je për ta bot se je mo për cho. Kom dhe gju që për vitë të ri i shekan për ju. Në të në vitë të ri kështë pas mësit, e ta ka pro fjane në mësës. O, la, la, edhe qa di që ju më feju e ju më martu me mutën, me këthyje edhe jërë. Se shukëria me, më ju thotë e ju martu, edhe ju shkajni këtu, ku të vini, ku të rritit, ju, duhni, me gjithë kanë i të dashur, me po, e ju mësë me po. Une, ju martu me mësit. Mësi i të është unë lafa, atje se grunë lafion, ke këmë? Faci ma është fantazi i madhë, i godë bukurër, po qëfar bukurër është kryu si shlo më leshe. I madha në po. A kur vike mësi i të të une, unë i thashtë qëre, se një me është e vërtit që i dreni cakë, po fulli për atuën, dreni cakë ka qep shumë grote e trosha, dhe nuk e di për kemë kamirë, mi di mi gjemë, shkëshin bashnjon ke mërshin, a ty tuën. Karasim ta, dhe më thonë, e ta shukri si pëteshin, për mund ryshe, e unë i thash, se ku të vapojmë sitit, thash që shë shukri një, aaa. O, e trosh të kom qeve trosh, më s'ki gollë, a e si shkoj trosh, e për gjithë po 37 kila, si krame. E nese më s'me zgot, ishin tu të ata që ku të vjen e hull, e unë e ku mbjim trosh, pak pa hi dhonër, trash, thash që, shka u bombe për 2 mujtë, me shkri, që shë majtë, 15 por dimija kështë ndesh. Hiti pore, hiti qita të probët, u një dhjë, ta shlije, maru e kështë. Një të rrë të rrgiti për qubë. Me drejtë shka në rrasim, jem kohë dy qita të në masetë. Një më të qirë të në maqen? Një më të qirë të në maqen, Abderasim. A, po, oj, është tine, i pari. Jo, aj që ka kujtë matë malë, ola. E, atërë provë, ma si koka që ashtu, e kemë edhe një farë gjusë qieli, që gjusë, ne se përbora, ku Hasan Mungor dhe jetë tani u zbognuani, po Hasan Kungi, hajte një dorë të rëpiti për Hasan Kungi. Thank you.